shërbimet medike sociale ndaj personave të cilët janë të varur nga droga, nga alkoli apo nga varësi të tjera. Dua me që është rasti, unë dua më të zgjerojnë qik të pjesën e këtyre aktiviteteve, me qënë se me sistemin e mazdites, ne nuk kemi pasur shansin që jeni pjesë të këtyre aktiviteteve të shumta, që është kryer nga Departamenti Psikologi Sociologi, nga Fakulteti Shkencave të Edukimit, në funksion të rritjes së të gjithë gamës, të gjithë asaj literature ekstrakurikulare që është në dispozicion dhe që i nevojitet të gjithë studentëve. Pra, nuk kam rastin që ta promovoj dhe ta theksoj pikërisht më thëmë në tani. Si që dini, universiteti jonë, dhe i damë të cilën ju keni zgjedhur, psikologi ose sociologi, ka në fokus dhe si objektiv të vetë. Tu në sistemin e mbazdite dhe t'i shërbejnë në ushtrimin e profesionit të tyre me materiale ekstrakurikulare. Pra, është një, do të thosha, është një vlerë e shtuar e Fakultetit të Shkencave të Edukimit, është një vlerë e shtuar e Universitetit Vitrina, e cila vënë në dispozicion të gjithë studentëve të saj për të rritur kapacitetet, backgroundin dhe CV-t e tyre. Ne së fundmi kemi shtuar apo ju kemi vënë në dispozicion të CV-ve tuaja gjithë aktivitetet që janë kryer nga Fakulteti i Shkencave të Edukimit dhe veçanërisht nga DEGA dhe nga Departamenti Psikologi Sociologi. Dhe janë aktivitete, janë workshope, janë leksione të hapura nga personalitetet të fushës. Në vazhdën e këtyre, ne sot kemi të ftuar Enkelejdën, e cila ka një eksperiencë të gjatë të mirë ndaj të gjithë atyre personave të cilës janë të varur nga droga dhe nga alkoholi. Kuptuesen elektronika, inxhinierit, informatike, Fakulteti Arkitekturës, Fakulteti Mjekësisë, Fakulteti Ekonomikut dhe Fakulteti i Drejtësisë. Me programe studimi bachelor, të ciklit të parë, me programe studimi të ciklit të dytë me mastera, ku janë të licensuar të 8 programe të masterit, dhe janë duke u licensuar, pra është aplikuar për licensim edhe me 7 programe të tjera të masterit, dhe të cilët është edhe psikologjik qëllimi, që është pjesë e backgroundit ose pjesë e fokusit të Departamentit të Psikologji dhe Sociologji. Së fundi, ne jemi duke përgatitur për të aplikuar për ciklin e tretë të studimeve për studimet e doktoraturës, e cila është një përsëri një vlerë goxha e madhe për shkollën e lartë private Vitrina, pasi pak fakultete, pak universitete, pra shkollat e larta në Shqipëri, e kanë këtë do të thosha tendencë dhe objektiv për të aplikuar për programin dhe për ciklin e tretë të studimeve, që deri më sot doktoratura ka qenë monopol vetëm i universitetit publik, vetëm i universitetit shtetëror, ka ardhin vetën e tyre për ciklin e tretë të studimeve. U am t'ja bëra këtë panoramë, qoftë më thëmë për të ftuar në tonë Enkelejdën, qoftë edhe për secilin prej nesh, që është i fokusuar kryesisht tek fakulteti vetë, dhe nuk do më thëmë, nuk ka interes për fakultetet e tjera. Që që mendoj se ishte më interes edhe një informacion dhe një informacion shtes edhe për secilin nga ju. Kjo ishte më prezentimi i universitetit, tani Elisabeta do bëj përsëri më thënë një promovim tjetër të qendrës së terapisë pozitive që është krijuar pranë universiteti, edhe kjo është një institucion, do të thosha më vete, Elisabeta do t'ju bëj një prezantim të kësaj qendre, të terapisë pozitive. Përshëndetje, mirëse erdhët, faleminderit për prezencën tuaj. Së fundmi, Universiteti Vitrina promovon një qendër, që quhet Qendra Multidisciplinare e Terapisë Pozitive, që funksion kërësor do ketë trajnime në shumëta, në rësitë sociale, që do zhvillohen nga dy antarët e qëndrës, në nëra janë një, Elisabeta, dhe Petra është Armida Gjano. Të dyja ne, kemi bërë një kam punë dhe temi në funksion në sitë universitetë dhe ashtu dhe të studentë, dhe si në rishë, në fokusit në kërësor.
do ofrohet një shërbim këshillimi për të gjithë studentët gjimnazistët që ngrihen në tarifë të shumë sociale. Do ofrohen trajnime, siç e themon, nga psikosociale, që temat mund të sugjerohen nga ne, por mund të sugjerohen edhe nga vetë ju, në universitetin interesi që mund të keni. Këto do jenë tema që do zhvillohen si nga ne, por edhe nga mendoj edhe nga profesionistë të fushave që janë jashtë Shqipërisë, në territorin e Shqipërisë. Kontaktet janë mbledhur tashmë. Dhe për vitin tjetër akademik janë në fokus shumë trajnime të gjithë profesorëve. Një tjetër fokus që ka kjo qendër është që herë pas here publikon kërkime të ndryshme shkencore të zhvilluara nga ne si anëtarë, por edhe nga persona të tjerë, specialistë të fushës, dhe janë informacionet më të fundit për shkencën e psikologjisë. Do të thonë aty mund të detajoni për çdo informacion të fundit që del për shkencën e psikologjisë. Ky aktivitet i sotëm është organizuar pikërisht edhe nga qendra multidisiplinare e terapisë pozitive, me koordinatorën Inkeleda Angelina, që është specialiste në këtë fushë dhe ka shumë vite profesor në saj. Në shkurtimisht, pa i humbur kohën edhe Inkeledës, do flasë për qëndrën dhe më pas e do shtjeloj më të funksionet shërbime dhe punën konkrete së domos me klientët. Do ka jush, duke e temi duke në shpreho shumë e mija, por duke sëllet e lektorin praktik, në teori, të gjitha këtyre mësimeve që ju kemi të marrë të rëtani. Qëndra Action Plus, ka vite që është kriuar që në vitin 1992, në si të vjetë të testojnë të të dhëtore në sajtë, të rëtë në vitin të primi, se që ka dhe Elisabeta, qëllimi kërësorë, apo fusha kërësorë, ku ne punojnë, është të minimizojnë për hapje në smundje si vajtës në populatën e gjërë, kërësisht të duket në risk, për të cilat të duket në risk, në fusim, të rinjt, pjesa më aktive e profesis, përdorësit e drogës, si dhe punësit e seksit. Por me qëfar merëmi ne konkretisht, qëfar është Aksion Plusi? Do bëja që dikush të mundimonte me slajte, në të fatër një of the ground të përdiqshën, unë kam baruar fakultetin e shkendave sociale, dhe gafën sociale, dhe për jam specializuar për në matë në shëndet publik, për të arsye jam edhe konsulente për sësionë të analitike, dhe ka baruar të fakultetin e drejtësis, dhe për jam që një vjeta fakultetin e drejtësis në fakultetin e shkendave sociale, të se të të punosh në paradalimin e sësionë të analitike, dhe të dhishë edhe legislacionin, dhe të dhishë dhe ligje, pra është ajo kërkesa dhe oferta që ne kemi në drejt, në trejt në lidhje me substancën narkotike. I që marim pjesë në të ndërtim të kësaj strategje komitare në lukët në të drogës. U të pojë që pak shumë të pojë, Sandja. Po, se të kemi këtu, në të qëndër që të trajtojnë? Kjo është ajo e ty që ka finje këtu një shtatë, një dhe një dhe tjus, në barodës e terapi këtu. Të njësë një e, nuk e nga të në këtë metadon, në këtë gjithë të tëtë. Edhe kisha pitë që të kohës ishë në metadon, pia edhe në madhe metadon. Edhe unë detyrova mora të sako për tjerë të spitali ushtarak, i barove dhe ato për jetë janë, se këtë dhe dhe jetë madhe. Unë e kam në më thëmë madhin që e kam dërkryt. Në që se shohim në perspektiv, unë në siguroj që të fërmi, apo goca e sajtë në nësë në mamje në qëndër, mund të jetë një përdoruse droge më bashme, ose mund të jetë një lehtemi punojse seksi në tojza për klientët më vonë, ose mund të jetë dhe një pjesë e primit të shqitjeve, të rojnës, apo të vjedjeve. 10% e klientët tanë janë vjesat, janë vjesat dhe kisat dhe ato bundët. Në dy ditë një shtik, pra më nuk atakoj pare, dhe po që fëmit e familjet e vetë barka, për arsye të ekonomisë të varfër, depresionit, mund të themi që një ndërshkaqe që dhe një person njëz dhe konsumon në shashin është dhe depresionja, kondinja a fajt, si do i temu mami që i përkas orientimit seksual lesbion, për shëmbur, rasti që ka pasur më para dy ditësh. Për shkak të ndjenjës së keqes, depresionit, ndjenjës së fajt, Rosa kishte nisur konsumimin e ashashit, por nuk kishte konsumuese ashashit, nuk kishte bunde fare me substancë narkotike, nuk kishte nevojë për këshillim në lidhje me substanca narkotike. Kishte këshillim në lidhje më të thellë, në lidhje me identitetin e saj, për shembull. Pra janë shumë faktorë që e shtyn. Ju më shumë të që kemi shumë familje të vipave. Me tja pjesa është e vipat.
shtresa. Ndallojtë drogave që na trago vetëm të heroinën me këto. Kemi dhe kam parë ndonjëherë që ka rastisur një shoqëri te fikje tymi. Në momentin që ti ndihesh keq, mund ta ndalosh atë fikjen dhe parandalon një overdose në këtë rast. Por në momentin që ti e merr injektim, gjithsesi ti e shton në gjahë dhe ti nuk e parandalon këtë overdose. Edhe bëhen në shumë kështu kur masi e kishin në tir, bëhen në shumë obsesion, do të thonë fiksohen mas disa gjërave. Për shembull, është dikush mbrapa para derës, bëhen shumë të fiksuar dhe kanë gjendje shumë macaru. Të Burgosit që në Shqipëri. Bash në ato që trajtohen. Po, burgjet në Shqipëri janë në bazë të niveleve të veprave penale, pra kemi sigurinë lart, mesëm dhe grav. Kur personat që kanë kryer një vepër penale dhe kanë një mbi le të themi të rënd, mbi 5 vjet dënim të rënd, ai është në institucionin e ekzekutimit të veprave penale, le të themi ke treqeve të mbyllura të burgut sigurisë së lartë, ai do rrit me ata persona. Nuk ka që ata janë të dorë drogë janë bash. Kjo është e problemi. Jo, ka që shtetë, disa shtete jashtë. Ato që në shumë të përduhëse të drogë... Parë nga klasifikimi i vetës penale në që ka nuk ka të bëjë fare nga klasifikimi. Më da shumë shumë grezi, nuk ka me klasifikimi. Ka shumë në që pëse tu në këtë burgen, dhe që pëse tu është të burgë, që pëse tu në 50 përduhës, a ka godina a pas të fatë për përduhës të drogës. Po, në grezi është për United Kingdom, në vetëri e bashkuar. Do shumë një akoma një shumë një bugjet janë të kriuar për bugjet, sepse në para në taj që ka shumë vetëm qerdja e burgut, ku nëna që ishin dënuar për shumë të dënime të shumë mund të shkonin atë me fëmijët e tyre, ta një së shpeti dhe më thonë këtë ditë, kanë kushtyve një shta hapur dhe një dhonë tjetër që shuaj që ishte kësish për personat në atë që kufizuar, dhe pastaj ato mendoni që ato hapin edhe persona narkotik. Dhe ato gjatë mashtrave që kanë nga pretoria e Brunjeve është ekziston mundësia që për persona që kanë kryer vepra të tjera penale që masa dënimi të shkosh 7 vjet, mund të le të themi ngjiten në afër burgut Alidemi, që është burgu i sigurisë së ulët. Po. Gratë janë gjithë ata. Kjo është një politikë globale. Nëse dikush parashitet të qendrave juaja një personi që nuk do që të futet familja në këtë mes, ju si e trajtoni këtë person? Nuk e kuptova fytyn se do të futet familja në familja. Si jetë anonim? Po anonim. Ju e vazhdoni të jepni mjekim apo si do reagoni me personin? Nëse vjen një person dhe thotë unë nuk dua ta marrë vesh familja. Po. Personi është anonim për të tjerët, po për familjen duhet ta marrë vesh, sepse familja është pika kyçe e suksesit të trajtimit të terapisë. Nuk ka asnjë Shqipëri, në Shqipëri është problem për momentin. Po, jo, unë të sigurojmë që gjitha familjet e dinë, dhe nuk ka ndodhur ndonjë rast të tillë që ju mund të thoni. Nga eksperienca ime ndër vite, se paktën kam 10 vjet. Da, si kanë reaguar këto VIP-at në Toza, për të një të tërëmën që ka marrë dhe shumë një në Toza? VIP-at, në kanë shko që mund të marrin, në të të dorë një shumë në 2005 në Shqipëri, si trajtim që të gjithë kanë shpëtuar të personat e rëjnë. Ndërko për VIP-at, me që kanë dhe këto anën financiare më të madhe, mund të kërëm të një të tërë edhe jashtë detinë, nuk është e kam një përgjithsim për ta. Dhe familjarit pranon problemin, që kjo është fëmija i njëllë dhe pranaj shumë që është shumë madhë dhe mundësia që të animoj fëmijës, se sa të të fëmijës, ti nuk bën. Raste dhe rehabilitimi kemi 100%. Ndër vite, nga 2005 deri tani ne kemi trajtuar me metadon diku te 700 veta. Ndërkohë ne kemi në trajtim 400 veta. Flasim në numra dhe në rrethe, po. Pra, trajtimi 100% ekziston, por që të ekzistoj mos të trajtimi, mos të shohim njerëzit kështu, pra vetë kemi dashuri për këtë profesion që ka zgjedhur. Në qoftë se ne kemi ndërtim për këtë grup, po punojmë me grupet e fëmijëve. Se janë ta teknika që janë shumë rëndësishme në rinjën e...